Krye prokurori, prokurisë themelore në prizën Admir Shala i bashkëshoqëruar dhe nga drejtori i rajonit i policisë Faton Alia sot kanë mbajtur konferencë për media lidhur me rastin e fundit që lidhet me vendimin e drejtorisë së inspektorateve të komunës së prizenit për rënimin e qendës Abi Qershia në prizën dhe për plasjeve që u bën aty nga ana e investitorëve policisë, ku pastaj konferenca për shtyp organizuar nga drejtori i inspektorateve Islam Thaçi dhe kryetari i komunës së prizenit Mitras Kuka a shtënë se rënimet janë bërë në bazë të ligjit. Kjo ka shtyrë sot që krye prokurori dhe drejtori policisë të ftojnë në këtë konferencë, ku me këtë rast krye prokurori Admir Shala ka dhënë sharrime se vendimet e komunës janë pezulluar bazuar në vendimin e Ministrisë së Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor, ku në mes tjera shtuhet. Obligohet drejtoria e inspektorateve, inspektorati komunal i ndërtimtarisë komuna prizenit të mos ndërmerë asnjë veprim ndërsa aneksi ndërtuar pa leje në kuadrat të objektit me leje të trajtohet sipas ligjit për trajtimin e ndërtimeve me leje. Një ligj që ka hyrë në fuqi, do thot, vitin e kaluar, vendimi i Ministrisë së Mjedisit i obligon zyrtarët e komunës që të mos ndërmarrin asnjë veprim tjetër ligjor përveç që ta trajtojnë sipas ligjit për ndërtimet pa leje. Me 15 korrik ka hyrë në fuqi ligji për trajtimin e procedurës për aplikim për legalizim. Në të njëjtën ditë komuna nxjerr konkluzion për rënim të objektit. Tani, duke pasur parasysh se ligji për trajtimin e ndërtimeve pa leje në nenën 6 përcakton përgjegjësitë e komunave lidhur me procedurat e legalizimit dhe thot komunat kanë përgjegjësi primore për zbatimin e ligjit për trajtimin e ndërtimeve pa leje, si dhe duhet i trajtojnë në pikën 1.9, paragrafin 1.9 i nenit 6, thot që trajtimin komunat duhet i trajtojnë ndërtimet pa leje konform ligjit për trajtimin e ndërtimin pa leje dhe aktet nënligjore përkatëse. Drejtori policisë rajonale në prizën Faton Alia me këtë rast ka dhënë informacion se për shkak të disa detyrave dhe për shkak të sezonit që kemi dhënë, ne kemi dhënë një asistim në numër policës, por ai ka theksuar se në bazë të urdhrit nga prokuria ne edhe marrim vendimet tona. Dhe kuvendi komunal përkatësisht drejtoria e inspeksionit është njoftuar në formë verbale, por edhe të shkruar që bazuar në paqartësinë juridike dhe administrative të krijuar ne edhe për shkaqe operative dhe planifikime të mëhershme, nuk mund të ofrojmë asistim. Edhe përkundër refuzimit për asistim, ditën e premtë inspektorët kanë insistuar dhe kanë shkuar në vendin e ngjarjes. Atje situata ka eskaluar me kërkesën e kryetarit komunës, unë kam dërguar edhe njësi të veçanta do të operative. Në atë rast kemi disa 3 qytetarë të lëndum, 1 zyrtar policor, rasti është proceduar, trajtuar dhe është në fazën e përfundimtare. Është insistuar edhe të... Pyetjes tonë se edhe komuna po deklarohet se po verpojnë në bazë të ligjeve, kryeprokurori tha se po ne kemi ftuar në takim kryetarin Nas Kuka që të shohim bashkërisht këto vendime dhe të diskutojmë për vendimet që tashmë janë publike, por s'kemi arritur të bëjmë një takim të tillë. Të tregoj se me datë 24/10/2018 kemi ngritur akt akuz kundër investitorit Abi Qershia me pronar Irfan Fushës dhe kundër personit juridik për veprën penale punime ndërtimore të kundërligjshme, heqje shiritave si ndaj pronarit edhe ashtu ndaj personit juridik. Kështu që prokuria ka vepruar dhe do të veprojë edhe në të ardhmen. Kemi akoma lëndën e tim kundër të njëjtëve për heqje qelitë dhe do të veproj pavarësisht se kush janë ata, sepse ne jemi për ta zbatuar ligjin dhe asgjë më tepër. Edhe krye prokurori dhe drejtori i policisë në këtë rast kanë potencuar se në asnjë version dhe në asnjë variant nuk kanë arsye askush t'i atakoj në kryerjen e detyrave media, sepse ato kryejnë punën e tyre. Krye prokurori Shala ka thënë se ne do të jemi në mbrojtje të domosdoshme ligjore të mediave.